Presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro ka deklaruar se shtëpia e bardhë po thur kolapsin e qeverisë së tij muajin e ardhshëm, duke sabotuar energjinë elektrike, ushqime dhe furnizimet e karburantit. Unë kam të dhënë në rreth një takimi në shtëpinë e bardhë, emrat e plotë të atyre që morën pjesë. Unë e di se çfarë plani kanë për kolapsin e Venezuelës. Ata mendojnë se Venezuela do të shembet në muajin tetor, sepse ata planifikojnë sabotimin e ushqimin e njerëzve, në energjinë elektrike, lëndët djegëse dhe rafinerit. Në muajt e fundit, qeveria e Venezuelës ka deklaruar për komplote kundër vendit, si dhe komplote për të vrarë Madurën, i cili madje ka thënë se Washingtoni donte ta vriste në të njëjtën kohë që po planifikojnë një sulm të mundshëm mbi Sirin, paraardhësi i Madurës Hugo Chavez, gjithashtu ka deklaruar për komplote kundër tij. Të martën, Maduro akuzoi opozitën për sabotim të energjisë elektrike, pasi 70% e vendit nuk pati energji elektrike për të paktën 4 orë. Të gjithë do të bien para Venezuelës, e cila nuk do të shembet nga sabotimi, u tha Maduro mbështetëve duke përdorur një euforizëm për Shtetet e Bashkuara.